Një sherr në sallën e Kumarit ka shkaktuar 7 viktima dhe 7 të plagosur. Konflikti nisur mes dy fiseve në Vlorë një ditë më parë i mori jetën edhe dy personave. Por zënafilla e përplasjeve të dhunshme me armë nis më 7 prill të vitit 2015 në lagjen Çole. Një grup të rinj gjatë një debati nxorën armët dhe përpasoi mbetën të vrarë. Ngjarja ndodhi kur Albi Lamaj, Aleksander Lanaj dhe Ervis Mehmeti kanë hyrë në lokalin ku qëndronin Hakir Akipaj, Andi Velaj. Pasi kanë debatuar për sherrin e një nate më parë kanë nxjerrë armët duke shtënë ndaj njëri tjetrit. Ashtu si shpritej ato vrasje ndezën një seri atentatesh për hakmarrje. Policia dyshon se një nga fiset e përfshirë në ngjarje ka marrë hak ndaj Ervin Hysenit, ish pronari një televizioni lokal në Vlorë. Ai u qellua për vdekje në 24 maj të vitit 2017. Plumbat e atentatit kanë vrarë edhe Roland Saliun, drejtuesin lokal të OSHE-s. Pas 5 muajsh hakmarrja do të vijonte në rrugën transballkanike. Në një tetor të vitit 2017 janë plagosur Ferdinand Lanaj së bashku me Dritan Begajn, ndërsa i plagosur ka mbetur edhe një i mitur. Policia me këtë rast gjeti vetëm automjetin e djegur të autorëve. Më 14 janar të vitit 2019 ndodhi plagosja e Mikel Mehmetajt, ai njihej për lidhje me fisin Lanaj. Sërish policia gjeti vetëm një automjet të djegur. Atentati i fundit në Vlorë, sërish sipas burimeve nga policia, dyshohet se ka lidhje me serinë e vrasjeve. Arjan Hasani dhe Ores Rodhe u vranë ndërsa miku i tyre Armando Sulejmani, i njohur me emrin Çipuri, u plagos rënd. Ky i fundit u ndalua ndërsa ishte në kërkim nga policia pasi dyshohej si një prej organizatorëve dhe pjesëmarrësve të sulmit armatosur në tetor 2017, ku mbetën të plagosur Ferdinand Lanaj, djali i tij i mitur, dhe i afërmi i tij Dritan Begaj. Por Çipurin që se gjeti dot policia e gjetën kundërshtarët e tij. Arsyeja e zënkës me stërinjve në prillin e vitit 2015 tani është harruar. Por pasojat e serisë vrasjeve për hakmarrje që la pas ai sherr banal në një sallë bastesh, po mbush kronikën e zezë të Vlorës.